Alvisa Gjari ka një arsye të madhe për të festuar. Ajo sot sapo ka arritur 200.000 followersa në Instagram në kaq pak kohë. Siç duket, konkurrentët e këtij sezoni e kanë patur më të thjeshtë se ç'i kishin konkurrentët e sezonit të shkuar për të arritur. Numrin e followersave në Instagramin e tyre. Siç duket, për një kohë mjaft të shkurtër, këto personazhe kanë arritur që të shëndrohen në personazhet më të ndjekur të Instagramit, madje duke lënë pas shumë personazhe të njohur VIP-a, të cilët nuk i numërojnë kaq followersa në Instagramin e tyre. Dhe kjo fal emisionit të dashurisë, pasi fama që kanë marrë në kaq pak kohë i kanë shëndruar në personazhe VIP-a.